Askush më mirë nuk e kupton botën e fëmijëve se sa vet artisti. Kjo ndodh sepse edhe vet fëmiu është një artist në vete. Përderisa arti është pjesë e ontologjisë njerëzore, atëherë askush tjetër sikurse fëmiu nuk e përfaqëson më mirë dhe më natyrshëm këtë ontos. Siç duket, këtë më së miri e ka kuptuar artistja me lihat e qena. Mishrimi i së cilës me punën në teatrin e kukullave Dodona i te kalon kufijt e profesionit dhe zhyt atë në zbulimin e botës artistike të fëmijëve. Ajo e ka kuptuar se kukulla nuk është një reprezentim i thjesht i anës komike, por është shpërfaqja e një loje e cila thellësisht na çarmatos nga çdo ngarkesë, duke na shliruar dhe duke na futur sa më thellë në botën e fëmijëve. Prandaj, nuk thuhet kot se ata të cilët nuk e kanë kuptuar botën e fëmijëve, nuk e kanë kuptuar esencën e jetës, e cila nuk është asgjë tjetër, vetëse një lojë. Mysafirin që e kam sonte është me veçantë. Arsyeja pse është me veçantë, do ta shohim në vazhdim bashkëbisedimit, mirë po i veçantë për shkak se është person i cili nuk e dija e ka gjithë botën atë botë vetë, apo i është imponu, ose kush e disi, po është marrë me fëmijët dhe me kukullat, edhe është njëri nga ata njerëz të cilët ka kriju tash atë, jo vetëm atë imazhin, po atë fundamentin e një teatrit kukullave që është Dodona. Me mua sonte është me lihat e qena. Mili, mi mrama mirë se erdhe në Prizma. Mirë se gjej. E nisa për shkak se është një në prej aty në një nga jo puna ju i ma pasionante që ju e bëni, e zakonisht ato punë që i dënë ose që i ki pasion shpesh edhe të shkaktuin edhe nervoz edhe mlefe edhe se atë dëshira nuk mahët bashlet. Jo shpesh po vazhdimisht. Mendoj që të gjitha punët fundamentale një jetë, si dashunia, si puna e shpirtit, ajo që të mbanë në jetë, si vepra, si kërkojnë sakrificat të mdha. Edhe një punë të cilën unë e kom fillu, jo unë, e kanë fillu të tjeret para me, po mandej unë e kam vazhdu sepse është një farë prirje të na në qelin tonë që fillojmë diçka edhe zëmbrapse. E për të vazhdu puna, për të hecën kontinuitet, vërtet duhet një mos të them viktimizimi madhë, mos të them një murosje si në urën e Rëzafatit, por gati një gjë e tillë. Dhe me formimin e këtij teatri, në fillim kanë qenë 17 vajza e djem 3 dhe tash janë vetëm 4. Pra prej devalvimit të tillë, prej një zbrapje të tillë, mundeni me pasa është sa e vlerësojmë në punën, sa e vlerësojmë përkushtimin, sa e vlerësojmë dëshirën, dashurinë për diçka. Çka është Dodona për ty? Për mua Dodona është jetë. Sepse i kam kalu 30 vjetët e mija më të mira përsa i përket punës, sepse e du teatrin e kukullave, e kom dash gjithmonë, edhe në televizion kom punu emisioni për fëmi, kryesisht dhe shkollore, dhe është një lami që fëmiu për mu është një botë që gjithmonë ki që ka gjenë, ki që ka zbulon e re, e mirë, e freskët, e brisht, dhe gjithmonë... E pangarkes. Absolutisht, dhe gjenë burimi jetës është, burimi poshtërshëm. Me gjithat është bajagi komplekse me punu me fëmi. Është nështë një ndër ato punë më të vështira. Po, është komplekse edhe është përgjithsi e madhe. Përshka në gjeshmerisë. Gjithsesi. Dhe përshka të përgjithsis që ki ndaj një fëmiu i që li vjen i pasër të ti edhe shikon shfaqën të ande
ti gjithmonë pytesh, a vlen ajo shfaqe, a vlen ajo vepër, mu tregu para një fëmiu që ende që i merë përshtypjet e para. Dhe unë kam, jo vetëm unë, po dhe kretë ekipi, stafi im, kanë përgjësi shumë të madhe, e ndinë atë punë, e marin me seriositetin matë madhe, dhe me dashurin matë madhe, sepse me ndoj që një punë e tilë nuk bëhet pa dashurin. Asë një punë, po sidomos puna, për fëmi dhe me fëmi. Unë shpesh thomë që shoqënohem shumë shpesh me fëmi, sepse gjithmonë kiqka mëson prej tyne. Dhe thot një shkrimtar, ne nuk plakemi sepse nuk luajm, po sepse nuk dojmë të luajm, zguxojmë të luajm, po plakemi pse nuk luajm. Dhe Bernard Shaw, dhe ajo droja për me lujt, për me ulshun jetë, për me përjetu diçka, gjithmonë të ngushton dhe të në një farë mënyre t'i qetë disa pranga që s'lojnë me lëvizë. Duhet njëri ju i lirë me qenë në jetë, mos me pasë. Pse bashkë kuklat? Pse më morë me kukla? A ka nëj ngacëmim në diçka në fëmirin ta në diçka, apo është diçka kështu që ka orë spontanisht? Unë një kod gjatë kom lujtë me kukla. Shumë gjatë kom lujtë me kukla, sepse aty ka qenë bota ime, personajet e mija. Si fëmi? Po, si fëmi. Me që s'ko mujtë gjithmonë me mljedhë shokët e shoqet për me i realizu ato që kom dashtë, një tregim ose një prallë, atëheri kom mljedhë kukullat edhe me kukullat, kom punu, kom bësh faqe me kukullat për veti, kryesisht. Sepse të ne nuk ka pas teatr të kukullave, dhe teatri është formu vetëm vitin 1986. E ka formu një grupë njerëzish dashamirës të artit, në mesin e tyre Ismail Jumeri, regjisori i njoftën tani ma ndjerë, dhe iniciativë ka qenë e Rabie Bajramit, atër ka qenë ajo sekretarishë në Bëvejin e Kulturës. Dhe e kanë ftu një regjisor të njoftën Zagrebit, i cili ka qenë edhe dramaturg, edhe regjisor, studenti Pragës, i cili e ka pas të mbaru me dhe letërsin, dhe ka qenë një erudit, një njeri me cilin mund të bisedosh ditë e natë dhe kiqë ka të bisedon edhe që ka të flasësh, dhe a i ka ardhë me gjithë dëshirë me punu me këta njerës, pra me njerës që i kanë bo hapat e parë në atë profesion. Shpesher ka pas mos marveshjen mes grupit me cilin ka punu dhe botë kuptimit të ati për teatrin e kukullave. Sepse e njëri ka kalu në teatrin e kukullave në basë gjitha peripetive në jetë, që ka qenë drejtori i televizionit të Zagrebit, ka qenë mësim dhans në akademi, i ka pas disa poste, ka punu një kodë gjatë edhe si dramaturg në televizion, në teatrot e ndryshme, në HNK, mirë po, dhe thë në fund, e kom gjetë botën time, e kom gjetë ato që ka kom kërku në kukula. Kukula vetë veti ju është simbolë dhe është artë, dhe së mund jetë asë njëherë banale, asë njëherë ashtu që është mundet me qenë aktori i gjallë, në që ose delë, edhe e sheti që ka ambicje me të regu vetëm profilin edhe anfasin edhe kurgjë qëtër, shpesher kurgjë qëtër. Ajo është pak e vrasht. Kukula s'mund tjetë e tilë, sepse kukula është një cukëll që t'je në gjallë edhe kërkush mas pari s'ka pritje aqë të madhe prej një simbolit të tilë. E mandej në qofse ljunë bukur edhe në qofse veç ke punu, i bëfasan për të mirë, mu në shpravesh me i bëfasu për të mirë, e keqja është shumë ma e reduktu me këtu. Në të në këtë jetë gjatë që ke punu, qësh ishe kukullat e vërteta edhe... Edhe njerëzit kukulla. Edhe njerëzit, cilë është kë... Se ka njëherë njëtën tunë kukullat maljetë ose ma shumë e shpërfaqin
vetën, se sa që njerëzit kukla, po flasë për atë brëndësin. Kukula tenton me qenë njeri. Kukula tenton me i marë vetit e njeriut, me tregu diqka, po pretendime me imitu njeriun, se s'ka dhe qka imiton bashkëm. Ndërsa njeri u kukull, është cukull pra. Njeri u po kthehet në diqka të pa shpirt, të pa jet, në diqka që dikush ljun me te, sepse me kukull ljuhët. Ndërsa kukulla, i merë vetit e njëri u në gjallët, pra dhe është pozitive në qëse kukulla në gjallët. Nga ana tjetër, në qëse njëri u bëhet kukull, është gjithmonë në dorën e dikujt, se pejt dikush duhet mi majtë, dhe është një veti jeshtë zakonisht e keqe. është vdekje për njëri unë. A mund të thejme që sëtë po jetuim një një farë teatrit madhë ku ka kukulla, ka shumë kukulla të cilat lujnë vetë? Ka shumë kukulla, ka lojtarë jeshtë zakonisht këqi, animatorë të këqi, në të vërtet animator me qëllimet këqia, se jo, si jonë animator të këqia, se po i animojnë mjaft mirë dhe po shkojnë rrugës së dëshiruar. Shpesher ja kaluin edhe do duhet. Po, jo, gjësesi, sepse kanë numër matë madhë, lepez matë madhë, matë gjanë të kukullave, dhe ja kalojnë do duhet për nga numër. Edhe shëndrime, transformimet i kanë shumë. Gjësesi, pra, si kur të shkojshin në drejtim të duhur dhe për të mirë ato kukula, në Kosova do të lullëzonte. Po fatkesisht, po shkojmë në një rrug të mrapsht, unë kom përshtypjen e tilë, që s'pëna qënë kërkun, që po humbim perspektiven, që është një jetë, mendoj, jeshtë zakonisht e fështirë, për njerëzit e risi do mos, sepse hajde na e kem kalu tonën. Po me që kom shumë kontakte me njerës tri, vazhdimisht puna ime është me njerës tri, e shohë sa jonë, sa kanë pas pritjet të mdhaja dhe sa jonë dëshprimet të mdhaja. Kjo, zdo duhej me vazhdu kështu, do duhej me marë një kthes për sëmbari dhe hajde të shpresojmë me që shpresa vdese fundit, shpresojmë që do të ndohë diqka e tjilë. Pa shpres nuk jetohet, me shpres nuk jetohet? Me shpres, thuhet, është një fjallë... është jetë mundimshme? Absolutisht. Thuhet një fjallë, kush jeton me shpresa, vdes me dnesa. Mendoj që unë jam e tjilë, unë kom me vdek me dnesa të mëdha. E përmendëm përzit që diskutimi me bëmë një person, me një njëri, me një grupë njerëzve, me folë, me diskutu për problemet caktune, kove të fundit, si kur, viteve të fundit, si kur kjo është për herë me e largët. Po. Dëmon, falët ju për regjizorin, për dramaturgun kroatë, që shke mujtë me diskutu me to, sëtë që shesheti për e jasë? Po, sepse mendoj që jem dhënë shumë mas teknikës, shumë. Madje, shpesherë, kur kom bisedu me njerës tri, me nipa, me mbesa, ata i thomë, pëse s'po ledzoni, pëse s'po që ku e keni libri. Jo, për ne i kem krejt një internet. Do me thanë, në internet jipet një shpjegimi dikujt, nuk është kontakt ju direkt me liber, me sështë libri përjetohet, preket, është edhe një mardhanjen mes njeriu të librit, sështë vetëm prekje e sustave. Ka rumë. Absolutisht. Sështë vetëm prekje e sustave dhe mendimi i dikujt që e ka plasu për një vepër ose për një liber, ose për një thanje të ndryshme, të grumbullume, shpesh po kur farë vlere, shpesh me vlerat të dyshimta, shpesh me... Dhe lanja e fëmijut vetëm në këtë teknik, dhe mendoj që pak janë robotizu, së mund jetojnë po teknik. Më ka ndodhë mu gjatë provojve, kam qenë në një shfaqe me
aktor tri, edhe më thirën, thënë, me ljajde, a pepim një kafe para teatrit. Dhe unë dolla, ata i murën iPhone-at edhe lushin me iPhone-a, unë e porosita kafën, e piva edhe shkova. Ata me siguria së më kanë vrejt, kur kanë ardhen prova, me vazhdu provat, me li ku ike, thash, jo, unë i kesh që aty, isha që aty. Jo iket. Po, ju thash iket, ju, në zdi pse ullën i bashkë, kur asë njeni me asë njenin, asë nuk flisni asë. E, po, na e mësu që ashtu, oke, ju jeni mësu, unë, si jo me mësu në ashtu, asë po kom dëshirë me mësu. Ndoshta është jazë mos marveshje e gjeneratave, ndoshta unë jam pak skeptike ndaj krejtë kësaj mënyre tjetës. Janë edhe ndryshimet e mëdha që kam do. Gjithsesi. Për shembull, prej periudhës kur ju ta zëm keni qenë moshën adoleshencës ose... Absolutisht. Dëmonë, ka një ndryshim... Jashtëzakonisht të ndryshimet të mëdha. Në moshën time, në moshën kur unë i kom pasë 7-18 vjetë, ke mujtë me njëhen në gjishtë a njëzit që kanë televizor. Ma dje një fëqini aty që ka pasë ble televizorin e parë, kur shkojshim në umletëshim krejtë ma alla me këqyrë televizor. O, zbënë, s'pës nuk po mëshim e shru kur të kishe qefti. Edhe ja kishë lidhë një hudër aty, për mos mi ramë sysh, pra jom rritë në një farë atmosferit të tilë, ndoshta dhe nuk muj aqë shpejt me u mishnu me këtë kohë, me këtë tempo të jetës, mirë po mendoj që edhe racionalisht me gjyku, mendoj që sështë qaqë e shëndetshme, ma dje dhe psikolog të ndryshme po thonjë që sështë qaqë e shëndetshme ta në kohën, me nejtën para televizorit, ose para lojnave të ndryshme. Ata thmi zdin me lujtën, zdi që shritën, ndështë a lujnë, zdi a lujnë në borën e shkollës, a lujnë, apo edhe në borë i marin ato iPhone-at. E përmendi librin. Ju keni qeni ledzuse, ose vazhdani dhe tjeni, ledzuse pasionante. Po, sepse... Pse me ledzu? Ajo ko, kur po flasëm, kur ti ke fillu me ledzu, në atë mosh, nuk u kanë dyqka librin? Mendoj që, sështë tha një imja, libri është shoku më i mirë i njeriut. Edhe në piklim, edhe në gëzim, edhe në momentet më të randat jetës, kur... kur mos zgjenë zgjidhje, kur e humbë rrugën, kur me ndonë që të kanë lanë të gjithë, me ndonë që s'ka mo shpresë për diçka, futësh në raftin e librave dhe aty gjenë shpjegime, aty gjenë përgjigje në shumë pytje, ndoshta që s'mund t'i gjesh në tavolinë me shokët e tu, me rrethin tantë, dhe aty është e që problemet tuja ka ndodhë dhe për para, si e ti e para që për jeton. Dhe në qofë se donë me begatu jetën të ande, me begatu mënyrën, qasjen ndaj problemeve, ndaj shgënjimeve, ndaj gëzimeve, ndaj të gjitha peripecive tjetës, i gjenë aty. Dhe shesh që si e para, e shesh që njerëzit kanë pasë edhe probleme më të mëdha, edhe sfida më të mëdha në jetë, s'ka qenë madje si cila jetë e begatshme, ka pasë sfida edhe më të mëdhaja, probleme edhe më të mëdhaja. Pa probleme shkon, adini, uje që rjedhë vazhdimisht pa asni penges, në qovë se futësh në atë lumë, atër, nuk ndodhë asë përparimi, asë gjarë nuk ndodhë, kishë rjedhë jeta, na kishim qenë ndoshta në bashkësin e parë primitive, ende, tash sa është ajo e mirë që do të ishim në bashkësi, ose sa është e keqe, nuk e di. Do të duhe njeri u me qenë filozofi madhë për me e zbërthy një qështje të tilë, a kem qenë matë lumëtun atëherë, a jem matë lumëtun tash, ose a ka qenë jeta me lehtë atëherë, ose tash, nuk di, mirë po, do të vend në numëronim,
dhe për mos me ndodhë diçka e tillë, njeriu duhet me ju kundërvu të keqës ose spaku asa, duhet me pas mendimin e vetë, e mandej balafaqon me të tjerët. Balafaqimi më i mirë është me njerëzit normal, më të mençëm. E njerëzit më të mençëm shpesh nuk qëllojnë shoqërinë tënde, po qëllojnë në raftin e librave dhe mund të mësosh prej tyre shumë. Ku i merrje librat? Kur di që natë kohë nuk është gjithë libri si kur që është tani? Natë kohë kryesisht literatura ka qenë në gjuhën serbo-kroate, e me që unë kom fillu edhe rusishtën me studiu këtu, mandej e kom ndërprej rusishtën, kom shku në Beograd, e di edhe rusishtën shumë mirë, kështu që frengjishtën sa mu shërby me fjallor, kështu që kom pasë zgjedhje mjaftë madhe, sepse sa do që na mund të flasim për gjuhën serbo-kroate, ata kanë qenë, kanë pasë përkthyes të vetë, që i kanë përkthy librat më njëherë, prej mandej edhe gjuha ruse, që është gjuhë miliona njerëzve që ka literaturë, jeshtë zakonisht të pasëm. E anglishtën se kom ditë edhe svone jam, kam ba përpjekje me mësu anglishtën, po më ka ardhë shumë shtire dhe... Letërsia dy sheku i vejta kënë Rusisë? Po thuj se... Po, është e pasur mjaftë. Qka ke ledzu, cili ka qenë interesi, ose cilë të autori ju kam pëlqyë? Klasikët, kryesisht. Po, Dostojevskin, Tolstojin, Sholohovin, mandej poetat, Pushkinin, Lermontovin... Këta e në Rusa, e ke ledzu në Rusisht? Në Rusisht, po flasë gjithë morë Rusisht. Cvetajevën, Ana Matovën, Tjutqevin, Fetin, Qehovin, po cilin së mund të mendohet teatrë, letërsia. Paka shumë jetujna, nëse në këtë që apo e them, jetujna nësi në dy botë njëta të periudave të ndryshme, në qëfar kuptimi? Në atë kohë një vajzë re me ledzu, nuk ka pas shumë miq me cilët ka mujt me diskutur rreth aty në që po i ledzan. Edhe sëtë nëse ledzan, është e njëta, nuk gjenë shumë njerës të cilët mund t'i dëgjësh se ledzojnë, ose se dëgjojnë, ose mund diskutash për punën e ledzimit. Si a bëjë, se njëri kur ledzan, grumbullon informata, ka nevoj për më shprej? Ka nevoj për më shprej? Atëherë unë në këmë gjithë teatrin, i këmë gjithë emisionet e ndryshme të cilat i këmë punu në televizionin e Prishtines. Atëherë dhe kryesisht këmë pas kontakte me shkrimtarë të ndryshme. Ta zamë Rifat Kukaj, Vebi Kikaj, Agim Deva, Mehmet Ali Hoxha, me shkrimtarë të që kanë shkrujt libra për fëmi kryesisht, dhe me ata kom nejtë dhe kom bisedu, dhe ka qenë një rethin gusht, Qamil Batali, mandej kompozitor të ndryshëm, ka qenë një erudit i lojt vetë, Regjo Mulliqi, me cilin ke mujtë me bisedu për letërsi, për shkencë, për muzikë, kanë qenë njerës jo shumë të shpesht, trallë, po me cilët vërtet ke mujtë me bisedu për ndoshta, pse edhe ata kanë ledzu shumë edhe ndoshta se s'ka pas, ndoshta s'ka qenë një jetet, ledzimi ka qenë ndoshta një dere vetëme ku ke mujtë me unë bështetë dhe ku ke mujtë belëvizë me mësu diqka, me ndëgju diqka. Dhe ka pas pak njerës, po njerës të cilët diturinë kanë pas me themel, jo diturit për cipt, jo mbledhje, citatesh të ndryshme të cilat i citojnë vende pa vendë, dhe sa për me menduti që din diqka e në të vërtet, kur e ka të shtresën e si për me del i zbrast fare.
Thuhet se leximi, përveç që kultivon mendjen e njeriut, e kultivon edhe sjelljen e tij. Ta zëm ulja pra një tavoline, leximi 2-3 orësh i një librit, fillon me bo njeriu edhe ma të kujdesshëm, ma paqësor, me i marë gjanat pak ma nga dalë, me i analizu ma thellë. Ndoshta, varët shumë prej karakterit, unë si jam ase nga dalëshme, ase durushme që shumë, në disa lami po, në disa qështje po, në disa fare, prandej, ndoshta kjo është në genet njëriut, sepse t'jesh artist nuk përputhet bashkë shumë me atë natyrën lexhere, të menduarit nga dalje, racionale. E thash në këtë pikën që nëse ka një problem, analiza është me thellë dhe me gjithë përfshirëse. Gjithsesi. Mirë po mendova në reagimet e përditshme në qasjet, me njerëz, në kontaktet me njerëz. Ta zamu në shpesh gjatë prove, kërkoj shumë, jëmë kërkuse e madhe dhe kërkoj rezultatin me njëherë. Aktorë të tojnë po nga dalë se s'kom durim me arderit e rezultati, sepse unë e di rezultatin edhe kërkoj shpejt me arderit e rezultati, gjë që shpesh hasim në mos marveshje me njerëzit me cilë të punoj. Po, dalë nga dalë, mësohën ata me tempon time dhe unë me tyrin. Si pas jush, qka është artisti? A mund të përkufizohet një artist? Po, artisti, unë mendoj që është hajka e një shoqërie. Mendoj që është thelbi një shoqërie. Mendoj që po artist jeta do t'ishte shumë e vrasht. Po art, po artist. Ata janë njerës që janë të vetëmi të ndoshta që e kanë rujtë fëmijun në vete. Dhe të vetëmi të ndoshta që nuk turprohen prej ati fëmiju në vete. Që e shpallosin, që e mbojnë me mburje, që kontaktojnë për ditë me te dhe hapët si petalit e një lullje dhe aty vjen në shpreje bota e ty në e pasur, gjithmonë po flasë për artistët, se ka dhe kvazi artist, po flasë për artistët e vërdet. Në shoqërinë që fare në jemi, a i fëmiju brenda nesh, në shumicën e rasteve, të shumicën nga ne, të në tënë të ndrydhë, të mbahët? Absolutisht, sepse ne... Pse bëjmë këta? Ne kemë turpë nga vetë vetëja, shpesherë nuk... Sepse i përshtatëm rrethit, i përshtatëm kërkesave të shoqërisë, qëfar do qofshin ato, të mirat, këqia, kemë... Sepse është ma letë me qenë në kalupë, ma letë është me qenë në një format veçtë, klishe i zumë, se sa me dalë prej rjedhave, se sa me dalë pra poljëm për rjedhen e ljumit, në qofë se një bujashke e vogël, qëllon aty, mljedhen, bëhet problem, diqka mljedhet rrethësaj. Në qofë se shkon rjedhës së ljumit, shkon pa penges. Pra, zbulimi ati fëmiu në shpirtin tënë, gjithmonë është penges për diken, është pa maturi për diken, të marrin shpesh si njeri jo serios, si njeri, sepse mendojnë ndoshta që vetëm mrollat e të regojnë seriositetin e njeriu, që mendoj që së është ashtu. Njeriu mund tjetë edhe shumë i hapur, të ketë kontakte njerëzore, e busqeshja që është shpesh stoli e ftyrës së njeriut, e cilën na e mshefim ose e ndrydhim dikun në vete dhe thuaj se po kërkon dikush kamat prej neve me dhanë një busqeshje ose një falemderim ose jem të kurun në atë pikpamje, jem të ngurëtsum, ndoshta edhe prej
familjeve tona, se shumica familjeve në kanë mësu që ashtu me qenë serios, me qenë në punë, me marë punën me seriositet dhe ato më rolla. Na kemi jetu për periudën kër po flasim, kër ju keni hynë këtë fazën e, dhe më thonë, moshës madhore, ka pas shumë moral, shumë ngarkesa morale. Po. Moral jo, po rren, ka pas shumë rren. Dhe ai moral ka qenë i rreshëm, sepse normal, në më sheft, mas paravanit i kanë bo një mizeza, po para paravanit kanë qenë me kode, me sjelit të caktume, me që unë nuk ju kam përmbajt asë një herë asaj, pra ndej kam qenë një farë për jashtimi edhe prej shoqërisë edhe prej rethit edhe prej jëmë dalu me gjithmonë ndështa me kokëforsin time që me principet e mija tjetës, me mënyrën e jetesës, ndoshta kjo më ka kushtu shumë, sepse... E për këtë dhe shtatë pyti, për shkak se në shëshnit, ku dikush dalohet, më thonë, ka një problem të ato shëshni, për shkak se ato e shohin vetën të aji që ka dal jashtë ati regullit që fare vendosë shëshria. Po. Mënë, sa është vështirë për një person në atë kohë, për një të re, e cila me u përbal, me neglijenës, me... Po, unë mendoj që fakti pëse jam vetëm, është pagesa e asaj lojete. Sepse asë njëherë s'kom dërshë me qeni kishit i zume, asë njëherë s'kom dërshë në kalupe me qeni... Ti e ka risku një vetë në shëshnit të tila. Absolutisht. E me siguri, kom qenë edhe me kujdeshme, mos të them, se musëm për qenë fjalla moral. Morali ndryshon në shëshrit ndryshme. Për qenë ma tepër me thanë, ma njërzore ndoshta, ma etike, ma njërzishme, shumë për qenë fjalla njërzore me qenë. Sepse s'ka fjallë ma të mirë, ma subtil, ma skofjar, ma i but, ma se shumë të tjetë. Me gjithat aktualisht një rëzillëk është me deficit? Absolutisht, jo veç deficit, po ndoshta mirët si një emete, ma dhe tash për botë kuptimet e këtynëve njerëzve, kësaj generate, jo e generatës treqash, sa imponimit të generatës së vjetër, të generata re. Sepse generata re vërtet duket ndoshta nga jashtë pak e pa kujdeshme, pak e shturur, po janë shumë ma të kujdeshme, shumë ma subtil, shumë ma skofjar se sa generata e vjetër, e cilja i gjumë gurin dhe e mshirë dorën, shpesher. E keni përjetu gjatë punës, gjatë jetës, neglijenësën, anashkallimin. Totale. Qa do të thëtë për një njeri që është ka një bazament intelektual, ka një fuqi të argumentimit, por nuk ka një mundësi, përshkak se kur tjetësh në një botë mediokre, problemi maj madhë hasët përshkak se mediokriteti është pushtetë. Edhe është dëvështirë që ti të tashposh atë cipë në cilë e mbështjel. Absolutisht, unë po përjetoj qaste shumë dhimshme tash me teatrin tim, me Dodonën, sepse në Dodonë ma nuk janë 17 shfaqe që i kim pasë në repertuar dhe të cilat kim mujtë me ljujtë, përshka këtë disa ligjeve, disa neneve, unë si kuptoj asë pak, që tash krejt tollat e biljetave duhet me i dorëzu në komunë. Hajde që pi dorëzojmë tollat, mirë po ato s'po kthehen, me 100.000 shkresa, me 100.000 kërkesa, ato nuk kthehen. Dhe aktorët e rritë, cilët i kom pas të angazhum në shfaqet të ndryshme,
të cilët kanë ardhë me shumë dëshirë, të cilët me durime kanë mësu lojnë me kukull, dhe të cilët i falemderojnë nga zemra, sepse s'kanë pas asë një uri para prake në shkollën e tyre nuk mësojnë për kukulla. Kur gjo, edhe ata kanë pranu me gjithë dëshirë me lujtë dhe ato shfaqje tash janë hekë prej repertorit, sepse nuk kemë me i pagu 30-20 euro apo sa i kanë fitu ata në shfaqje. Deri ku po shkon kjo absurditet, unë zdi, veç kjo është një lëndimi madhë, një teatr që ka qenë oaz e tubimit të njerëzve, sepse në një kohë s'ka punuas një institucion, ju e dini, me mund të madhë, me sakrificat të mdhaja, kanë punu njerëzit aty me dëshirë të madhe, dhe tash prej një lagje më problematike që ka qenë, ju në këthy njerëzit, ndoshta në njerëzit më të kuptushëm, më nuk thehen drojt, nuk putën lulljet, nuk të nderojnë ata njerëz, të respektojnë, dhe prej një lagje që nuk ka ditë që ka është Dodona, tash e ka marë në barë lagje e një Dodona, deri të fundi këtu dhe të gjithë dinë për Dodonën e ka... Po sëtë nuk në dohet një teatr për fëmi? Ndoshta. E ka... Vetëm dhe këte të përfundoj. E ka kafja, një kafe, emnin Dodona, e ka fura emnin Dodona, veç Dodona mos është Dodonë. Oshtë të dhejmë shme kjo. Mas 30 vjetë e kjo për në ndodhë, sepse kanë qenë do njërës të mdheja, ka qenë Faruk Begolli, cili e kanë bajt skenën e mbramjës, ka qenë ekipi i njërësve të ri, i artistve të ri, që kanë dalë prej atyit, edhe që kishin pas dëshirë me u këtuj, po s'kanë mundësi, sepse tash punohet me projekte, njëriu që e fiton projektin, e merë projektin, e lunë njërë shfaqen, asë kush mos nuk brengosit për atë shfaqe, ndodon betet vetëm skenografia e grumbullume e shfaqeve të paljujtuna, sepse ndoshta s'kanë mundësi mo asë me i stimuluat a njerës. E kritë kjo pëndodhë në emrin e disa ligjeve, disa shkresave që duhet të aprovohen, që s'po aprovohen që 3-4 vjetë, po vendumëron Dodona, Dodona është e shkatrume, mu pëmvjen turp, prej shikuzve, dvegjel, prej prindve, që po vinë edhe që po jenë detyrum me i përsërit 3-4 shfaqe. Duket që kemi qenë detyrum me ju thanë që më kështu zbonë edhe me mbyllë Dodonë. Në qofë se kërkuj si vynë që thatë, si vynë, në qofë se nuk i duhet kërkuj asë teatrum. Unë po mendoj që i duhet fëmive dhe ju duhet shumë, ma shumë se kur, teatri i kukullave, sepse kanë kontakt me njeriun e gjallë në shfaqet e mija, nuk përdorën mikrofonat, nuk përdorën kurfar zërimi, kurfar teknike artificiale. Kretë shfaqet punohen me mjetet të teatrit, jo me, se e di që nuk mund të t'ju konkuroj filmëve, t'vizatum dhe teknikës që... Nuk është as ideja? As ideja, së është. Kështë as ideja mi konkuroj? As ideja, së është. është ideja me bo diqka të ngratë, diqka ku njëhet frimarja e njëriut, ndoshta nga njëherë dhe me zatë të ngjirur pak, ndoshta mirë po friman e prek pulsin, dikun ku pulsën. Sepse unë ju thashtë që shoqërohem shumë me fëmi, me nipa, dhe ata në baskret lojnave që i kanë edhe në televizion edhe në për video të ndryshme, kërkojnë shpesh me ju tregu një prallë. Pse prallë? Në qofë se dëshronë dikush me spjegu pse është ajo. Sepse njeriu është njeriu dhe njeriu derisa nuk bëhet robot, derisa nuk robotizohet krejtësisht, ka nevoj për njeri unë, ka nevoj për një fjallë. Êshtë interesant të përmenë prallën. Ne si shëshni, kemi shumë pak pralla, ose shumë pak fëmive ju ledzohen prallat, ose ju thuhen prallat, ose ka qenë një shablon i prallave, ma shumë kanë qenë të frekshme, se sa që e zhvillojnë imaginatën e fëmijut. Ndoshta, më varet qëfar pralla ju kanë tregu, ose qëfar pralla keni ledzohen, mirë po, thesari popullor është shumë i begatë shumë të ne.
shumë i begatëshëm, edhe tregimet e vjetrat me trushkutelit, të zamë, s'kanë, që bazën e kanë në pesarin popullor, po s'mun të krason me kurgjo krejt, edhe shkrimet e ndryshme, edhe romanet e ndryshme, bazën e kanë dikun thellë të popullit, sepse populli ndoshta nuk i ka shkru ato, po ato janë për qelë gojnë bas gojë, dhe është një farë loj porosie që nga përvoja e njerëzve ka dalë, dhe ajo s'mund të anashkallohet asnjëherë, është një begati e madhe që mëson njeriu, se ndryshe është me thonë, mos e prek këto shporetin se është i rezikshëm, ndryshë është pak me prek vetë dhe me shiju që vërdet djegë. Që të rekupton. Vërdet djegë. Krejt prallat, njëherë kanë qenë imaginatë, mandej, janë tregu gojmë bas goje, dhe tash gati janë realizu të gjitha. Për para, ke thonë, po shkojte një mretë dhe mreti, e thret magjistarin me shiku kah i ka hup vajza, e merë një pasqyre dhe shek kah ka shkuga jo. Tash e ki, tash veç ato prala janë, ato andre janë realizu. Ndoshta do të duhej prala të reja, ndoshta do të duhej një imaginatë si e resi autoria e Harry Potterit që ka bo, me ditë, gjithmonë imaginata i duhet njeriut, andre i duhet njeriut për me shku për para. Për me hecë për para. Në një shëqëni, në një shtetë, ku mund të parashijet edhe të mbyllet një teatr, qoftë i fëmijëve, qoftë një galeri, qoftë një skenë, qëfar do artistike, qëka dhe me thonë kjo për ty? Kur të mbyllet teatri, është të mbyllet shteti. Ajo shëqëri që s'ka teatr, ajo shëqëri që s'ka kulturë, lirisht mundet me thanë që s'ka shtet. Jo me thanë, me që s'ka shtet. Njeriu, bota njerëzore, konkurencen e ka në kulturë, në dituri, në ledzim, në liber, në artë, e që është, mendoj, sfera ma e nalte një shëqërije. Kultura, civilizimi njerëzve, më varet prej artit, më varet prej librit, më varet dhe në qofë se nuk e ki, mungon një halë këtë tjilë, atër qka, qëfa shtetit i po dënë me kryu, qëfa shtetit kryohet, qëfa shtetit. Mu më vjen keqë gjithmonë prej, unë po mendoj që në shoqënin tonë fatkeqësisht edhe dashunia që e ki për një punë, ose për një veprimtari, ose për një neglizhohet, shkeljet, në përkambet, thuaj se dojnë me ta hup edhe vijen e fundit të saj energjie. Që unë i shikoj antarët e baletit, të cilët janë 34 fëmijë të ri, dhe të cilët e zhvillojnë artin e tyne me burek. Bureku edhe baleti nuk shkojnë bashkë. Këte e thoshte në Regjë Mulliqi, nuk shkojnë bashkë. Jogurti edhe bëreku edhe ushtrimet dhe të orëshe nuk shkojnë bashkë. Asë duhet dikush mu kujdes për ata njerës që të knoqin shpirtin edhe synin të knoqin. Po ata mujnë kështu me shtyjë edhe një 4-5 vjetë, se ta shikan 18 dhe sa të bëhen 22-3 vjetë. Edhe në qofë se vendosin mësë me kliju asë familje asë kur gjohë. Me qëka ishë përblejmë në ata njerës? Apo vetë marim për e tyre, ose s'marim heqë. E mbyllim baletin. E mbyllim baletin. E mbyllim. I pështojmë. E mbyllim baletin. I pështojmë. Ose një majlinda, krasniqi e cilja ta ka zborë ftyrën e ka ngritë flamurin. Ajo ka ushtru në përsalat ftofta. Ka ushtru me forcen e vetë, me dëshirën e vetë, me vullnetin e vetë. Dhe si është përblemna? Dirë sot të tjerë të jepin miliona për me qenë, edhe ajo së pranon, ajo për mu është heroin e vërtet, ajo për mu e përfaqëson shtetin.
Jo njerëzit në parlament, jo njerëzit që flasin e flasin e flasin e flasin e flasin e flasin edhe dalin gjithmonë, jo, i kanë zavendësuar artistat, dalin faqet e para të gazetave, non stop i kanë zavendësuar serialet turke, ju bojnë konkurencë serialeve turke. Se po, është një autor, Michael Ignatieff, a i thëtë që intelektuali sëtë ma shumë është showman se sa intelektual. Ma në është jenë në këtë trening ku dhëtë me ka unë showman për me metë në parlament. Showmanat për showmana, sigurisht, për një grupë showman është që në përdorin, që e keshë përdorin popullin. Ju lutem, po ndëgjoj që po bohën debate në parlament për një shtesë fëminore 10 euro. A është ojë përsa këza, për qëka është, qëka bon me 10 euro? Ose, qëka do me thanë me i fut krejt njerëzit me një thesë? Nuk futët ai që i ka 3.000 euro rogën me këto që i ka. Ju lutem, unë mas 30 vjetë pune, e jo vetëm unë, e kom 230 euro pensioni. Një vizit të mje ku kushton 100 e analizat e tjerë. Ku, a me ndonë shoqënia për këtë shtres të populatës? A me ndonë për këtë njerë? Pse nuk je e pëmë në rëndësi kulturës, si mas josh? Sepse kultura... Pse është e parënësishme ajo? Sepse kultura... Kur dijet që për shembull, në falë që për ndërbej, po kur dijet që ta zame dhe Churchill gjatë luftës dytë botënore, nëse zgaboj, e thëtë që investon kulturë dhe merë kritika nga general, thëtë po për çka po luftoj? Absolutisht, sepse mendoj që kësaj kaste nuk i duhet kultura. Nuk i duhet. Kanë tepër. Nuk, jo, po me ata njerëzit që janë të mesëm, me ata manipulojnë ma letë, ju theqin ma letë, i udhëzojnë ma letë, ju është rënim i arsimit, është rënim i shëndetësis, është rënim i kulturës. Ju lutem shumë, njerëzit matë aftë, unë po flasë për artin, sepse i njofë njerëzit, nuk jo në fare, nuk jepë në mësim në atë fakultetë, a dini pse? Sepse duhet një magistratur, unë s'kom dëgju që ka magister të aktrimit, ose doktor të aktrimit. Katarina Osipi nuk e ka pas një kurs të robaqepsis edhe 4 klasë filore. Edhe me artin e saj, s'mund të krasohet asë një njëri i gjeneratës tashme. Po t'ishte sëtë pa doktoratur se këshim pranu? Sigurisht. Po, ndoshta edhe këshim pranu se kësh lujtë role në teatr, e teatrin edhe ashtu se vizitojnë këta njerëz, kështu që letë bojnë ata në teatr që ka të dojnë, letë këcejnë për veti, letë lujnë për veti. Mirë po e jo ka qenë artiste, a që mave, sa që mu më kanë dhanë në takimet e Gjeqovit unazën e Katarina Esipit dhe unë kam thanë që nuk e meritoj atë unazë. Jo për nga vëllimi punës, ndërshëta sa kom punu e sa. Mirë po nga arti, nga lartësia e artit, nga ajo lepez e gjan e roleve që ka mujta e me lujt në njërë briljante, e që unë kom pas fat me pa në skin. Edhe ka pas shumë radiodrama, për tash dhia i kanë gjujta, tash i rritë tash i të pa dobishëm, se të pa nevojshëm. Rall e ndëgjojnë radio, radiodramat, sepse edhe radiodrama e kanë jërë zakonisht një vlerë të pa më hushme, të pa zavesushme, sepse në përmes të zanit të imaginon krejt një skenë, një botë, një që është e pa zavesushme, ndoshta, se na me këtë teknik jemësu me i marë gjanat e gashme dhe na jemësu vetëm me gëltit emisionet gashme, 100.000 recepta për ushqim. Gjithë ditën recepta, kur
ullesh me hongër, s'kishka hanë, se s'ka bo kërkush kur gjëse, ty këqy receptat, e kanë humbë kohën, ndoshta, edhe në fund hanë buke djatha. Ndaj fast food. Ndaj fast food. Mirë, e përmendëm që dëmonë rënimi i kulturës, që shkarë dhe i artin përgjësi, i dhe jo vetëm, po, si pas josh, në këtë rënim, unë mendoj që gjeshtë mësë shumë të jose fajnë më të madhe kanë edhe vetë ata që janë marrë me kulturë dhe me artë. Po në varët kush o marrë me kulturë dhe me artë? Po, po. Në cilën periuda dhe edhe kur o marrë? Për në nënkuptëni ata që ka, po du t'ju themë, dhe me thonë se, kur nuk ka në interes të komuniteti artistëve, të komuniteti kulturës, kur dikush dënë me rënu, ose dënë i ka qitë qatë shumë në skanca, ligje, regula, një teatrit të kuklave, kur komunitetik ne i artizën nuk vepran, pëse më s'ta mbyllën, për atë thash... Unë mendoj që artisti i vërtet nuk e jep artin e vetë për kur farë benefitesh. Ata që... Kjo është e qartë, po, pëse kemi ardhë kështu që nuk ka gënësi me u shfaqë? Që po ju tregoj, deri tash në teatrin Dodona janë ndru tri borde, artistës të meritum edhe të artistës që vërtet kanë lanë gjurëm në artin tonë, ka qenë në bordin e parë emna të njoftën, se Ljamit Araku e... Në një bord ka qenë Fatmiri, Spahiu, ka qenë Astrid Kabashi, Rebeka Qena. Mirë po, në pamundësi me komunikum me njerëz, ata jonë tërheqë. Tash, a është ajo gabim që po tërhiqëm? A zdi, artisti e ka fjallën edhe ka veprën, nuk ka mjetë e tjera, nësë mujë mu ka përfyti mu me luftu me dikonë. Në qofë se së ndëgjohat fjalla, në qofë se së ndëgjohat këshilla prej njerëzve ma kompetent, tash në këtë bordin e tretë që është Kushtrim Koliqi, që është Doruntina Basha, që janë emna jerëzakonisht që kanë dhanë për artë dhe që janë artist të verifikum, edhe ata po thojnë në qofë se nuk... i plëtsojnë kërkesat tona që kemë kërku me finansu Dodonën, se është i vetëmi teatr për fëmi, bi pas financat e veta. Letë jene dhe projektet e ndryshme. Mirë po, teatri kukullave është specifike, veçantë, sepse të ne ljunë shfaqet 30 vjetë. Unë e kom një shfaqet që ljunë tash 30 vjetë. Edhe në që fëse ti vazhdimisht i merë aktor të ri, edhe... Kukullat që ljunë atë shfaqet, i kanë 30 vjetë ama pa? Po. I kanë. Si nëndru ku? Si nëndru, në disa korrigjimi i kimbo, ato janë krejtësisht të përdorë në shumë, të përdorë në shumë, të vjetrume, të vjetrume, mirë po në pamunësi tash mi botë reja në endeljuj me që ato, kujdesim shumë për mos me... Me gjithat, ma shumë flasin ato kukla për kulturën, se sa këta që bojnë kulturën, sëtë. Absolutisht. Unë i këshaftu ata njerës, letë vinë të shtunën, prej 12-ve dhe prej 1-ve kemë shfaqen. Letë i shikojnë ata fmi që i shikojnë ato shfaqe, edhe mandej letë vendosin, a duhet një teatër i tila, a s'duhet një teatër i tila. Sepse letë është me thonë, veç për renovojmë Dodonën e, a i renovim që e kanë bo, veç që a kanë njësa e mu plasarita jo fuajeja, sepse e bojnë njërën me mjetet, s'disa sa kushton, po e shohë punën e tyne. Madje ka pas një farë propozimi nga zyrtarët e komunës, s'di nga cili, sepse unë s'kom bisedu direkt, këto janë, po i citoj fjalët e menagerit Valdet Ramës, i cili ka propozu që në fuajen e teatrit, të shiten fara, të shiten asë kokica për muar këtu, thmit se po vinë, thmit në patinazha zdi ku, që hahën farat. Jo bre, na 30 vjetë jem munu me mishë me shpirt, mi mësu që s'hahën farat. Në teatr,
nuk hat, nuk pihet, ndëgjon që ato 40 minuta gjatë shfaqe, nga njerë 35, sion shfaqet e gjata, edhe s'kem kur problem me fëmitash. Besoni, mas shfaqes të se gjenë asni lëvore të farave, asni një letër të bombone, kur që zë. Borlok, diçka. Jo, jo. Po, s'kanë mundësi fëmit me bo borlok, se bojnë të mëdhejtë, s'lojnë borlok për fëmit. Absolutisht. Zemi Ljate Qena, me juve me fol, ka qka flitet shumë, unë të falendrej që ishe në këtë bashkë bisedim, edhe shpresoj të jesh ka që e fresë u shkeqen. Unë kisha pas dëshirë që këto fjalë më stasin vesh të shurdët, sepse mjaft është 20 vjetë i kemë prej shlirimit edhe s'pohecim për para. Na i kemë sot punët në dodonë më keqë se sa kur e kemë pas drejtorinë e dhunshme që është pagu për me pengu teatrin. Edhe në atë kohë, unë i kom pas paret për një shfaqe. Dhe i kom pas tollat mjetet për mirë mbajtje të teatrit. Sot për mirë mbajtje në binë njerë në 3 muj, 4 muj, do shampona, do letra që nuk mi aftojnë, sepse ki punë me thmi, e për shfaqe nuk kom pare që të jetë. Po, shpresojmë që do të gjenë ata do një hapsirë dhe të merën pak me kulturën, me gjithse kjo që ka po shumë duke të bëgje largë, nuk është të pretuqë. Në që se nuk miren me kulturë, kanë me pas pasoj fëmit e tyre, sepse fëmit nuk mund t'i mbajnë një inkubator, nesër kanë me ushoqnu. Okej, nesër kanë me ushoqnu me qëta njerës të cilve s'ju kanë dhanë kulturë dhe kanë me ra, me siguri kokën e vetë, po do t'jetë vojë. Sëtë fëmit nuk e kanë kushtimisht thejmë i dollë pëtë raku nëse sulkuqen, po i kanë këta politikanë. Këta përgjën më mirë se ata. Oke. Ata, fatkesisht, ju din emnat edhe din po pik nevoje. Falemderit që ishën këtë bashkë për sedemë.